Qarkullimi në rrugën që të çon në komunën e Kaçinarit në mirëditë është vështirësuar ndjeshëm për qytetarët dhe drejtuesit e automjeteve. Në shumë vende ky segment rrugor ka shëmbje dheu dhe gurësh që kanë sjellë bllokimin e saj në vende të ndryshme në një gjatësi prej 40 kilometrash. Kryetari i komunës Kaçinar akuzon drejtuesit vendor në Lezhë për neglizhencë në mirëmbajtjen e rrugës. Ka sjellur pasojën e qarkullim. Kam sjell disa punëtor në mënyrë vullnetare për të hapur këtë segment rrugë. Kjo rrugë hapet me automjete. Automjetet nuk kanë ardhur as edhe një herë në këtë komunë. Nuk ka asnjë lloj fondi për këtë komunë. Ky aks lidh dy komuna, atë të Ongrej dhe Kaçinarit. Ndaj mirëmbajtja e tij është e rëndësishme për jetesën e qindra banorëve që jetojnë në këto zona.